Shteti tashmë do të ketë një strukturë të veçantë për të mbrojtur të drejtat në gjykatën evropiane, në rastet kur ai paditet nga shtetasit e tij. Projekt ligji më i ri i cili kaloi për diskutim në Komisionin e Ligjeve ka ngjallur jo pak debat mes palëve. Opozita gjatë seancës së pyetjeve drejtuar avokatit të përgjithshëm të shtetit Eduard Halimi kërkoi shpjegim lidhur me faktin se nëpërmjet kësaj nisme ky autoritet përfaqëson shtetin kundër taksa paguesve të tij në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit. Ju zotri do të përfaqësoni shtetin kundër taksa paguesve dhe taksa paguesi shqiptar apo ishpronari apo kushdoj nuk ka një zyrë përfaqësimi për shembull të avokatit të popullit, për shembull të avokatit të popullit që të ketë përfaqësimin ligjor qoftë për të marrë një konsulencë juridike. Pra ju na kërkoni që të përfaqësoheni në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit si përfaqësuesi i shtetit dhe për taksa paguesit askush nuk. Është një lloj se ti them tani që themi që prokurorët paguhen nga taksa paguesit për dënuar këta taksa pagues. Ky është drejta ime, domethënë un jam prokuror, po për çështje civile, nuk merr çështje penale. Halimi ngritjen e kësaj strukture cilësoi si diçka pozitive që do t'i krijojë mundësi mbrojtje e shtetit, gjë që më parë sipas tij ekzistonte vetëm për disa çështje të caktuara. Është bërë publike që ka disa vendime të gjykatës evropiane të drejtave të njerëzit, të cilët kanë sankcionuar, kanë dënuar shtetin shqiptar me shumë relativisht të larta dhe ne mendojmë se kjo ka ardhur edhe si pasoj e një mbrojtje jo të mirë që i është bërë nga përfaqësuesit tan atje, nga përfaqësuesit të shtetit shqiptar, prandaj kërkojmë që ta mbroj avokatura e përgjithshme e shtetit, e cila ka një nivel më të lartë profesionalizmi. Ngritja e kësaj strukture duke të jetë avizuar nga ana e qeverisë si një nismë ligjore pas numrit të madh të çështjeve të ishpronarëve drejtuar gjykatës së Strasburgut. Deri tani numri i këtyre kërkesave për të cilat pritet gjykimi në Strasburg ka arritur mbi 120 të tilla.